Deri tani ka pasur mbi 10 arrestime për zjarrvënjet në vendin ton, një gjë e tillë u bë ditur nga ministri i mbrojtjes Niko Peleshi, i cili shtoi se strukturat e policisë kanë prova për këto arrestime. Peleshi kërkoi që komuniteti të mbështesë me informacione për vatrat e zjarrit. Ka patur arrestime sot, ka shumë njerëz që janë në hetime dhe në ndjekje. Deri tani ka kaluar numri 10 i arrestimeve. Nuk janë arrestime kotësa për të largojim, besoj, më kanë garantuar strukturat e policisë që kanë prova. Kam dhënë mesazhe të vazhdueshme edhe për komunitetin, për të na mbështetur me informacion, për të identifikuar zjarrvënësit e qëllimshëm, për të na informuar në kohë për edhe sa më herët për vatrat, se një vatrë e vogël nëse kapet në kohë shmang të madhen. Kam dhënë edhe, si më thënë, informacione lidhur me sa e pamundur është sot që duke shkretuar një sipërfaqe pylli ta kthesh atë në trua ndërtimi. Nuk ka shans. Ktu kam kryetarin e bashkisë Korça, po dhe pothuaj të gjitha bashkitë e Shqipërisë kanë të miratuara planet e përgjithshme vendore, të cilat kanë bërë zonimin funksional, pra tregojnë se kush është sipërfaqe gjelbër, cila është sipërfaqe gjelbër, cila është sipërfaqe ndërtimi. Dhe në rast se në letër është sipërfaqe gjelbër, ti bish të duash në territorin, nuk mund të ndërtosh dot o keqbërës o kriminal, sepse realisht kemi prekur dorën kriminale në të gjithë vendin që qëllimet edhe mund të merren me mend, edhe informacionin e kemi, por do të merremi shumë fort pas kësaj për të patur një shembull për të ardhmen dhe për të shmangur situata të tilla tragjike. Faleminderit.